I shtruar në spital, Bledi zbulon arsyen pse nuk mori pjesë në Big Brother VIP Kosova. Në mbrëmjen e sotshme të Big Brother VIP Kosova 2 në vend të Bledit, opinionist do të jetë nderimi. Mane ka njoftuar për shkak të një ndërhyrje mjekësore I është dashur me një herë të largohet dhe u detyrua të mungojë në spektaklin e sotëm. Ndërhyrja mjekësore detajet e së cilës nuk e ka bërë të ditur Bledi, sipas një postimi ka qenë e domosdoshme. Ai ka shkruar: "Të dashur miq, sot ju nështrova një operacioni të vogël por të domosdoshëm. Njëkohësisht ju njoftoj se nuk do të jemi pranishëm në prime në Big Brother VIP Kosova. Për zemërsisht, Bledi."